Përshëndetje nga unë Mirela Milori, mirë se erdhët në ekranin e ABC News. Është një transmetim i pazakont. Kam kaluar nga studioja ime tradicionale lajmeve në një tjetër kënd të studios këtu në ABC News, sepse sot nuk kam një të ftuar, sikurse kam zakonisht formatin e mbrëmje ABC, por kam 10 student. Sapo kanë ardhur nga protesta e tyre, do doja një plan të madh prezantues për t'ju uruar mirë se ardhin. Faleminderit që gjetët kohë të vinin mbas një proteste që ka zgjatur shumë orë, që nga ora 10 e paraditës së sotme për të ardhur dhe për të ndarë opinionet e tyre. Ndërkohë, përpara se të nis prezantimin me 10 të ftuarit e mi special mbrëmjen e sotme, do doja të hidhnim një vështrim të përgjithshëm se si është zhvilluar protesta e cila ka nisur që në orën 10 të paraditës. Kujtojmë se ka qenë një ditë e ngarkuar dita e sotme, sepse në orën 16 studentët kishin vendosur atë që quhet afati përfundimtar për kryeministrin Edi Rama për 8 kërkesa të cilat kishin vendosur në tryezën e tij. Janë pamje të cilat ka nisur që në orën 10 të paraditës së sotme, janë studentë gjeologjisë këta që shohim me kasat e minatorit, të cilët kanë kryesuar pikërisht studentët për të mbritur përpara Ministrisë së Arsimit. Ndërkohë, reagimi nuk ka ardhur në orën 16, megjithatë kryeministri Edi Rama ka reaguar edhe në këto momente që ne flasim. Përmes titrës që kemi poshtë ekranit, ju mund të njeni në kohë reale me reagimet më të fundit. Por kryeministri Edi Rama sërish ka shtrirë dorën e dialogut, por studentët qëndrojnë në idenë e tyre. Më vjen një informacion që ka student të cilët do të mbliten përpara kryeministrisë, këto janë pamjet të paraditës së sotme e theksoj atje ku ka nisur pikërisht protesta për të grumbulluar përpara ambienteve të jashtme të Ministrisë së Arsimit, më tepër të kaluar dhe në ambientet e zogut zi. Megjithatë, le të filloj bisedën në studio për të patur një prezantim të parë me studentët, për të mësuar më nga afër se çfarë kërkojnë dhe në këtë pikë që ka mbritur ky dialog në distancë mes tyre dhe kryeministrit, si do të vazhdojë, si do të eci më tej protesta e tyre. Do të përfundojë nëse kryeministri Rama ndonse nuk i kanë në tryezën e bisedimeve, do të plotësojë tet kërkesat e tyre apo do të vazhdojë më tej. Flasim pikërisht me studentët që kanë ftuar në studio. Filloj me prezantimin e parë, mikrofonin e keni aty. Tashmë ju jeni mësuar, jeni shumë familjar me mënyrën e komunikimit. Filloni prezantimin me radhë edhe arsyet se pse keni dalë në protestë. Përshëndetje, unë jam Klant Shanka. Po. Në Fakultetin e Gjeologji Minjera, Dega Gjeoinformatik. Protesta u mblodh në mënyrë shumë spontane. Për shkak të një VKM-je, e cila tarifonte studentët me një vlerë tavan për 670 lekësh për çdo kredit të përsëritur. Dakor, shiko, ne i dim këto. Pa. Tani jemi në këtë pikë. Ora 4 e mbasdites kaloi. Tani është shënon ora 19 e mbrëmjes. Çfarë do të bëni më tej? Këtë do doja të dija më tepër nga ju. Turma, grupi studentit protestuesit nuk kanë pasur një kryesi, nuk kanë pasur drejtues, nuk kanë pasur përfaqësues, kështu që realisht asnjëri prej protestuesve nuk mund të thojë se si do shkoj çështja e protestës. Megjithatë, siç e thash, un kam një informacion që po mblidhet te kryeministria e protestuesit. Është kjo është një e mesme e përgjithshme si çfarë po ndodh me ju? Edison, ndoshta ti mund të më sqarosh më tej? Ja, një shpjegim. Pas deklaratës, domethënë që prisnim nga kryeministri ose ministja që nuk u dha, qëndruam rreth për një orë tjetër aty, edhe studentë ndrysh, siç e kemi thënë dhe më herët, sepse janë vetë organizuar, kishin mendime të ndryshme. Disa prej tyre ishin vazhdonin të qëndronin te ministria, disa të bllokonin rreth rrotullimin e zogut zi, edhe disa prej tyre ishin shkonin te kryeministria. Por, do të thonë, unë kam përshtypje se këto ndarje të vogla të studentëve janë thjesht ndarje në vendin ku ata do të qëndrojnë, por kam përshtypje se idealet e përbashkëta si rrëzimi i ligjit të arsimit lartë do t'i bëjë ata që nesër të jenë prapë bashkuar. Ne nuk e dimë se ku do jemi nesër, por ne e dimë se do të protestojmë. Ne nuk e dimë se si do të protestojmë nesër, po prapë e dimë se do të jemi bashkë me njëri tjetrin, gjitha fakultetet. Edhe kjo kam përshtypje se është ajo që na ka mbajtë bashkë gjithë këto ditë, edhe do vazhdoj të na mbajë bashkë edhe ditët e tjera. Shiko, goca dhe çuna, jeni tre grupe. Një grup është përpara ministrisë, një grup ishte te Zogu i Zi, është grupi i tretë te kryeministria. Ky grup bën me dije që do ta kalojë natën duke lexuar libra. Mirë po. A nuk ndjeni pak të përçarë në gjithë këtë situatë? Nuk keni frikë se mund të përdoreni nga palët e politikës konkretisht? Pani, edhe të tjerët që duan të flasin, në?
Po, vazhdoj Edison dhe më tej dhe shokët e tu, po. Ndjes, shokëve. Frika është gjithmonë konstante, dhe më thonë, sepse e kam theksuar dhe më herët, se kush është ajo parti që do të donë të përfiton dhe kapital politik nga kjo protest. Por prap, e ritheksoj që është a ideal, a i parim që na do në mbaj bashkë gjithë. Sa për shokët, student, protestues që kanë zgjedhur ta kalojnë natën të kryeministria, dhe më thonë, edhe unë solidarizohem plotësisht me to, nuk e di se sa do kemë mundësi t'ju bashkohem sonte, por nesër është e sigurt që do ju bashkohem në protest, edhe shokëve të Ministrisë së Arsimit apo të Zoguzi. Për shkak se ky ka qenë një vetë organizim, ne nuk kemi pas përfaqësi, për këtë kanë student mënyra të ndryshme të mendimit dhe të konceptimit të protestës. Edhe kjo është pak komplekse, nuk di të t'jap shpjegim tamam të qartë, sepse unë nuk jam dot mendjen e gjithë atyre studentëve që kanë protestuar në vendet ndryshme. Nuk di çfarë të them. Dakor, do një opinion tjetër për sa i përket mënyrës qendrimtare në tre grupe, siç e thash. Një grup tek ministria, një grup tek Zoguizi, një grup tek kryeministria. Çfarë opinioni prezantohet? Lutem edhe më jep. Përshëndetje, unë quhem Jonian Ataka, jam studente e Fakultetit Gjeologji Miniera. Normalisht duke qenë aq shumë student, neve normalisht do kishim dhe pikpamje të ndryshme. Kjo është dhe shkaku pse jemi ndarë në tre grupe, por që normalisht i ftoj të gjithë studentët që kërkesa jonë parësore është që ligji për arsimin e lartë të bjerë, dhe kjo normalisht nuk mund të kërkohet askund tjetër përveç se për para Ministrisë Arsimit, që zëri jonë të dëgjohet dhe vetë ministria mund të bëja të, që të anulloj ligjin. Dhe përveç të tjerave, unë si studente e gjeologji minjerave, kam dhe kërkesen që godina ku unë studioj, nuk i përket fakultetit tim, i përket Ministrisë së Drejtësisë. Si mund tjetë kjo diçka normale që një fakultet t'i përkasi Ministrisë së Drejtësisë, një fakultet i cili është inxhinierim mbi të gjitha, t'i përkasi Ministrisë së Drejtësisë, që është edhe një problematik më vete. E kuptoj. Megjithatë, për të bërë një debat në lidhje me lajmin e ditës, është kryeministri Rama që ufton për dialog. Ka thënë, unë jam gati të dialogoj, ditën e djeshme madje ka plotësuar, ka premtuar plotësimin e 4 kërkesave, ne mund ta ilustrojmë në ekran me përgjigjet e Ramës, në mënyrë eksplicite ka folur edhe për zerim të tarifave, jo, këto janë 8 kërkesat e studentve, jo, përgjigja e Ramës është tjetër. Ka folur konkretisht edhe për zerim të tarifave për studentët shumë të mirë, duket sikur e ka te kaluar madje edhe kërkesën tuaj, e vetmja gjë që po kërkon është që ju të uleni në një tryez bisedimi me të. Përse nuk uleni të flisni me kryeministrin? Ka kërkuar pa pedagog, pa politikan, e janë i vetëm ju tek unë dhe hajde ta bëjmë të punë së bashku. Bujrum, po e citoj fjalën e tij. Përse keni kaq vështirë të flisni me Ramën, me kryeministrin? Jo, ne nuk kemi fare të vështirë të flasim me Ramën. Po. Ai e ka të vështirë të flasë me neve. Ne kemi bërë ditur edhe më përpara se pa i plotësuar kushtet tona, cilat janë të kërkesat e paraqitura. Shikoj çfarë ofron. Jo, ju lutem, shikoj çfarë ofron. Zero tarif studimore dhe konvikti për ekselentët. Zero tarif studimore dhe konvikti për familje të ndihmë ekonomike, bursa për studentët e shkëlqyer. Një antar i bordit të administrimit nga studentët, 1000 vende pune në administrat për studentët e notave me 9 dhe me 10. Janë 4 premtime të tij të ditës së djeshme, ndërkohë tani mund të dalim te 8 kërkesat tuaja, duket sikur janë 4 premtime që i përmbledhin 8 kërkesat tuaja. E vetmja gjë që duket se ju kërkon është që ju të uleni në tryezën e bisedimeve. Përse nuk uleni me të? Si as pak. Ne do të ulemi. Këto janë premtime, siç e tha dhe vet. Premtime elektorale ka sa dush. Propaganda e premtimeve ka vazhduar 8 vite që ajo është në pushtet. Ne nuk i besojmë këtyre fjalëve, pa e parë me vepra në dokumenta, ne do vazhdojmë të protestojmë dhe nuk do arrim asnjë lloj akordi nëse ai nuk i plotëson kushtet tona. Ne nuk do i shkojmë pas atij, ai duhet na shkojë pas neve. Kaq, kjo është fjala juaj e fundit? Nëse ka diçka për cilën ne gjithë si student unanimisht bijem dakord, është që nuk do të ketë negociata. Pavarësisht mënyrës se si ne protestojmë apo ku protestojmë, kjo është çështje perceptimesh, pasi jemi shumë në numërt, vetëm pika që nuk ka negociata është gjithë bijem dakord për këtë, sepse ne kemi vite që presim nga qeveria dhe mendojmë gjithë që ka ardhur momenti që nëse edhe kryeministri është kaq i hapur për t'i plotësuar këtë pikë, atëherë le ta bëj. Nuk është nevoja për dialog apo për diçka të përshtuar, domethënë.
përderisa ai ka premtuar këto pika. Cila është vështirësia e tij që mos ti plotësoj ato pika, pasi ne po qëndrojmë aty. Për çfarë do të dialogojmë me ne kur ne jemi tepër të qartë në kërkesat që kemi bërë dhe ai ka bërë ato premtimet e tij që ka bërë. Cila është vështirësia e tij që ai nuk i plotëson ato pika? Çfarë do të dialogojmë me ne kur ti e ke shumë të qartë se çfarë kërkohet, pasi këto gjëra që ne kërkojmë janë gjëra bazike ose mund ta quaj minimale për universitetin. Unë jam nga fakulteti dhe, dua jo t'ju kundërshtoj, por dua që të arrim të gjithë në një përfundimtare, në një rezultante që do të na interesojë që të gjithëve tek e fundit. Ka në mes institucione, thot kryeministri. Vjen kërkesa juaj, jam unë këtu, por ka dhe një mënyrë institucionale për t'i bërë këto. E janë të flasim të gjejmë një zgjidhje institucionale për shembull. Por nëse ai është kryeministri i vendit, a nuk do thotë që i ka të gjitha poshtë vetes? Pra, janë studentët të cilat po i kërkojnë këto. Unë vin nga fakulteti i gjeologji minjerave, që përkatësisht, nëse nga fakultetet e tjera ankohen që nuk kanë hapësirën, kanë probleme me bankat, kanë probleme me karrigat, unë kam probleme me godinën e shkollës pasi nuk na përket ne. Është një godinë që i përket Ministrisë së Drejtësisë. Çfarë bëhet këtu, domethënë? Pse nuk jep zgjidhje këtij lloj problemi, por thjesht kërkon diskutimin i cili është i panevojshëm për pikat që ne kemi shtruar. Dakor. Ndjekim tet kërkesat e studentëve në mënyrë që të jemi dhe më konkret dhe të shikojmë me radhë për të diskutuar me studentët. Pika juaj e parë është rritja e buxhetit me 5% e GDP-së me qëllim mundësimin e përgjysmimit të tarifës së studimit për çdo nivel, transparencë me buxhetin nga Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë. Rritja nga 10% në 50% e peshës totale të votës së studentëve, rishikimi titujve akademik dhe verifikimi plagjaturave të doktoraturave dhe teksteve mësimore, mbështetur në nenin 99 etj. Pika 2, kërkojnë që bordi të ketë numër të barabartë të votash, a ju premtoj që do të ketë një antar nga ju, pajisje gjithë studentëve me kartën e studentit, ndërtimi një biblioteke me standarde europiane, vlerësim i performancës në mësimdhënie dhe kërkim shkencor i pedagogut. Kushtet janë të pa negociueshme, e mbyllni ju letrën tuaj. Nëse ju plotëson këto kushte, çfarë bëhet? E ndërprisni këtu protestën apo do të keni kërkesa të tjera? Marrin fund problemet tuaja me plotësimin e këtyre kushteve? Po do të thonë janë minimale që ne kemi kërkuar. Pastaj për sa i përket kërkesave të tjera, okay, bujëm ne mund të negociojmë, por këto 8 kërkesa që janë këtu janë absolutisht të pa negociueshme. Pasi siç thash edhe më parë, janë të gjitha bazike që i ka nevojë çdo student, siç i ka çdo student europian, nëse mund ta them ashtu. Po, kalo mikrofonin, po. Këto kërkesat, 8 kërkesat janë aktuale jo në çdo vend të Europës, jemi shumë larg Europës, por edhe në çdo vend të rajonit. Studentët edhe në Afrikë këto kushte. Dakor, në qoftë se nuk do të ketë një përgjigje nga kryeministri, do të përshkallëzoni protestën tuaj si? Keni një plan? Mikrofonin. Ja, se do flasim tani të gjithë, por do doja vetëm këtë përshkallëzimin e protestës. Gjej shumë shpesh përshkallëzim, është folur për grevurie, është folur për bllokim rrugësh. Ku? Kjo është edhe ajo ideja e këtyre tre klaneve që u ndan sot, domethënë. Se studentë ndryshëm, siç e kemi thënë, është vetë organizime dhe kanë ide të ndryshme mbi përshkallëzimin e protestës. Ku diun, ka studentë që duan të hyjnë grevurie, ka disa që duan të bllokojnë pikat, domethënë pikat nyje të Tiranës, ku diun disa kryqëzime që të bllokojnë jetën në Tiranë. Ka të tjerë që ku diun duan të përshkallëzojnë ku diun ndoshta të bëhen protesta më të dhunshme me radhë. Edhe e keni idenë protestave më të dhunshme? Është diskutuar, qarkullon kjo? Korrekt. Nuk diun ka lloj idesh aty në turm, po kam përshtypje se do gjehet një gjuhë përbashkët me një mënyrë tjetër, jo për protestat të dhunshme, sepse ne jemi studentë dhe është qik komplekse që edhe Rama ditë për ditë po e shohim se zbutet, edhe kështu që kam përshtypje se do arrijmë një zbutje përfundimtare. Në qoftë se më lejohet, mund të marr me radhë gjitha pikat edhe të them se si mund të këto i kemi këtu të teta, po. Ju thatë që po të plotësohen gjitha këto. Po të plotësohen gjitha këto, do dalë diçka tjetër, në fakt. Që këto kanë një kontradikt shumë madhe me ligjin për arsim në lartë, i cili është miratuar në 2014. Edhe në momentin që 3-4 pika prej këtyre miratohen, ligji bie automatikisht, sepse ligji është ngritur mbi disa parime që këto pika i mohojnë në mënyrë të dukshme. Edhe do bjerë ligji për arsim në lartë, edhe do të ketë një diskutim mes studentëve, pedagogëve,
edhe zyrtarëve të tjerë për të. Jeni përgatitur ju për këtë hapin e dytë që edhe sikur të plotësohet një pjesë e këtyre, ju jeni përgatitur për të kërkuar ndryshim të ligjit dhe çfarë konkretisht si? Apo akoma jeni në momentin që plotësohen shumica këtyre, për shembull, ja të them përgjysmën e tarifave. Pse është kjo, domethënë, direkt godet zemrën e ligjit për arsimin e lartë? Sepse ligji për arsimin e lartë në vetveten e tij parashikon që çdo vit të rriten tarifat nga 100 deri në 120 mijë lekë vjetra. Ku diun, demokracinë brenda universitetit. Pse godet kjo ligjin direkt, domethënë? Sepse ligji për arsimin e lartë e ka ulur votën e studentit nga 20% në 10%, domethënë. Studentin e ka bërë të papërfillshëm. Pra pse godet ligjin për arsimin e lartë? Sepse thotë se ne kemi një pavarësi ekonomike nga shteti, por ai e ka nxjerrë universitetin publik mes katër rrugëve duke i dhënë fondet pamjaftueshme, por megjithëse këto fonde janë pamjaftueshme, i kanë dha prap me universitetin privat. Un do t'ju drejtoj një pyetje retorike që ju drejton zoti Rama në këtë moment. E thotë, ju mbytën me presionin kundër dialogut se do t'ju përçaj unë. Po tani kush ju përçau? Megjithatë, ai thotë se vazhdon të jetë me ju dhe nuk do t'ju lërë në balt. Jo ato pika, por më shumë tepër se ai do të bëjmë bashkë. Me të nisur dialogun, s'ndalemi më, përfundon statusin e tij në rrjetin social Rama. Do bëj një replikë kështu direkte zoti Rama, vetëm në partitë autoritare, që ndoshta edhe mund të përfaqësoj, nuk ka mendime të ndryshme. Në momentin që diku ka mendime ndryshe, mund të ketë edhe perceptime të ndryshme të idesë së protestës. Ky është një perceptim ndryshe i idesë së protestës, por jo thelbi. Do thon, i them zotit Rama që thelbi është i njëjtë te çdo student. Edhe kështu që pavarësisht ai. Kush është thelbi për ju? Thelbi është plotësimi i gjitha kërkesave. Të teta se, vetëm se apo reforma për ligjin? E shpjegova një herë, nëse plotësojnë të teta do bjerë reforma, se janë kontradiktore, nuk e përmbajnë njëra tjetrën. Se suleni t'ja thoni këtë Ramës, si thoni, po na plotësove sot të teta, ne dua ndryshim ligji, hajde të marim kone dur të ndryshojmë ligjin. Në momentin që t'ja bëm publike, qa ka për dialog? Në momentin që t'i thua dua për gjysmim tarife, qa do dialogoj më? E qartë. Kjo është shumë absurde. Ja, kjo është dhe statusi i Ramës, mund t'a lexojmë të gjithë, ju mbytën me presionin kundër dialogut se do i përçaj unë, po tani kush i përçau. Mos e vrisni mendjen, unë jam me studentët, jo me maskat e LSI-PD-s dhe s'ju lë në balt. Jo ato pikat, po shumë tepër sa i do të bëjmë së bashku, me të nisur dialogun, s'dalemi më. Në fakt, PD-LSI, keni ndjerë presion politik nga opozita, konkretisht nga PD-LSI, mund t'a kaloni ju të tjerët? Dhe të flisni dhe ju vajza se s'po ju dëgjoj, çuna të kanë marrë dorë situatën. Keni ndjerë presion politik? Pse tuteni pak të presioni politikës? Pse pas keni me kaq siklet flisni? Më ta marë? Po, pa tjetër, prezentohu. Klara, nga Fakulteti Shkencave Mjekësore për Logopedi. Përsa i përket presionit politik, ka pasur militant të forumeve rinore të ndryshme, PD, LSI dhe të tjera. Për sot, protesta ishte tepër masive dhe nuk mundej asnjë nga forumet apo organizatat e ndryshme ta merrte protestën në dorë. Ishte kaq masive sa që LSI, po PD-LSI, po Partia Socialiste, po forume dhe organizata me prapavi marksiste, komuniste, shumizma, sepse ju jeni student dhe i kuptoni izmat që ekzistojnë në teorinë e politikës sidomos, keni pasur ju presione të këtyre llojeve, jo vetëm të PD-s dhe të LSI-s që është opozit, por edhe të Partisë Socialiste, edhe të forumeve të ndryshme që unë përmenda. E keni ndjerë këtë lloj presioni? Pse vetëm e disoni? Jo, edhe ju, vajza, dikush të flasi. E keni ndjerë këtë, ndoshta kjo është, ja ju e fletë më shumë, keni ndjerë këtë lloj presioni? Unë, do me thënë, edhe mund të ndihet e lëpresioni pasi si pas mendimit tim, po e theksoj si pas mendimit tim, është që duan që të futen dhe të apërçajnë protestën që në një farë mënyre të kalion politike që dali dikush aty dhe thot që kjo protest është e imja dhe kshu u bë, do me thënë, që ti marri meritat në fund një personi cilit nuk i takon ajo. Ne, do me thënë, si që është përmëndur, edhe unë po e them prap, ne jemi aty se cili për vete dhe zoti për gjithë. Pra ndaj, nuk do arrim në asë një kryetar ose ku dion që farë mund tonë. Por që është ndjerë edhe ajo e, si që thatë ju, e partive politike pas janë të forumë. Ju pretendoni që po e përjashtoni, pra si të tuash po përjashtoni vetë në mënyrën tuaj ndikimet, por a mund të vazhdoni do t'ju ka gjatë duke përjashtuar pa një shtab, pa një kokë, pa një drejtim të gjithë këtë protest? Jeni të ndarë tani në tre grupe, protesta është shtrirë në tre plane. Nesër pas nesër e vazhdoni ju, do të që presioni juaj vërtet të jeti fort? Po.
Në vërtet jemi të ndarë në tre grupe, por të gjithë kemi të njëjtat kërkesa dhe për këtë arsye ne nuk kërkojmë dialog ose negociata, sepse kërkesat tona janë shumë bazike, janë shumë thjesht të plotësueshme. Ne mund të flas për konviktet e qytet studentit, gocave u duhet që të flenë në dy sheg, të cilave u kanë dalë sustat dhe që të mos ndjejnë sustat kur flen natën, të shtrojnë batanie. Më fal, në çfarë vendi është ky lloj standardi? Çfarë ka kjo të vështirë për të plotësuar? Nuk është bërë kur rikonstruksion në këto godina. Ne jemi shumë të qartë në ato që kërkojmë dhe le të ndahemi në disa... Po, kaloja mikrofonin shoqes tënde. Çfarë kërkon konkretisht, prezanto dhe çfarë kërkon? Përshëndetje, jam Klevisja Xhika, studioj në Fakultetin e Shkencave të Natyrës, dega Inxhinieri Matematike dhe Informatike. Unë kam dalë në protest për, si të gjithë protestuesit e tjerë, për plotësimin e 8 kërkesave tona. Janë kërkesa shumë bazike dhe presim që këto... Tirana? Jo, vi nga rreth Elbasanit. Vi nga rreth Elbasanit. Po. Si e përballon ti? Ti jeton konvikt apo jeton në shtëpi jo, me qera? Jo, unë jetoj në shtëpi me qera. Me sa shoqe jeton? Jeton vetëm me një shoqe, e pa mundur të gjeja dikë tjetër. Dhe, të ndaje qeran? Po, për të ndarë qeran. Dhe është shumë e vështirë. Familja apo punon? Si e përballon ti? Më ndihmon familja, por nuk kam mundësi të punoj sepse jam vit i parë dhe nuk kam shumë lidhje këtu me Tiranën. Jam si të thuash në një botë ndryshe, tjetër. Dhe është shumë e vështirë sepse duhet paguar qeraja plus edhe të gjithë shpenzimet e tjera. Është shumë e vështirë edhe familja ime të konkretisht jam të papunë dhe është shumë e vështirë. Dakord. Kaloja mikrofonin shoqes tënde. Prezantohet tutem dhe përse je në protest? Unë jam Eneda, vi nga Universiteti Bujqësorë i Tiranës, dega Inxhinieri Agromekanike. Në protest kam dalë për... Dolëm si gjithë studentët të tjerë në fillim për kur ngrit VKM-ja, e rëzuam atë VKM, tani duam të plotësojmë të kushtet e tjera që ne kemi ngritur. Tani unë është goxha e vështirë jeta, këtu unë jetoj me motrat edhe... Nga je? Nga Elbasani, nga një rreth. Nga Elbasani dhe juve. Okay. Po. Jeton me motrën? Me të dyja motrat, po. Të ndihmon familja apo ja dilni vetë këtu? Tani motrat janë punë, por dhe nga familja. Po, prapë është e vështirë, sepse është... Çmimet janë shumë të larta, shkolla është goxha... Kosta është e shtrenjtë. Është shumë e shtrenjtë dhe prapë rrogat janë shumë të ulta. Edhe jeta, siç thua ti, edhe në Tiranë është goxha e vështirë. Përpara se të flas edhe me të gjithë studentët për sa i përket arsyeve sepse kanë dalë në këtë protest, unë do të zhvendosem në ambientet e jashtme të kryeministrisë, sepse siç e thash, në një transmetim të drejtë për drejtë ne do të lidhemi pikërisht me gazetarin ton Andi Qosja, i cili ndodhet atje, pasi një pjesë e studentëve janë zhvendosur nga ambientet e jashtme të Ministrisë së Arsimit përpara kryeministrisë për ta zhvendosur atje protestën e tyre. Andi, të përshëndes, mirëmbrëma. Përshëndetje Mirel, tashmë ndodhemi në zonën ose jemi zhvendosur pranë kryeministrisë ku disa prej protestuesve të cilët më herët kanë tubuar pothuajse nga ora 10 e mëngjesit pranë Ministrisë së Arsimit, një pjesë tjetër ndodhen po kështu në zonën e Zogut të Zi, kurse pjesa fundit ka zgjedhur të tubojë para kryeministrisë. Sipas tyre ende nuk ka një rregullore të brendshme e cila do të normonte këtë protest dhe vijimin e saj, pasi deri më tani nuk është përcaktuar se çfarë do të bëhet më tej, pasi sipas tyre ministria po kështu edhe kryeministri nuk ka dhënë një përgjigje. Andi, si është pjesëmarrja? Pjesëmarrja deri më tani është e vakët krahasuar me atë çka jemi mësuar të shikojmë para Ministrisë së Arsimit, por megjithatë mesazhi i protestuesve është që ta dëgjoj vetë kryeministrin në mënyrë të drejtë për drejtë. Pranë me Mirel ndodhet edhe një prej protestuesve, quhet Arends, dhe ai nuk e ka ende të qartë se çfarë do ndodhi, sidomos ditët në vijim, pasi sipas tyre nuk janë të përgatitur me atë se çfarë duhet të ndodhi. Megjithatë, Arends, për t'i dhënë edhe një përgjigje më të qartë, konkretisht çfarë do ndodhi tani që nuk realizua, nëse mund të quhen të tillë kërkesat tuaja? Atëre, do mundohem shkurtimisht të... E para punës që unë vetë nuk është se nuk jam i qartë, për çka kam dalë jam shumë i qartë. Pjesa e shqiptarëve që nuk janë të qartë, mendoj se është një frikë e mbjellë në pandër gjegjën e tyre akoma që i mban ata të paqartë. Tani, çfarë do të bëni konkretisht, me qenë se nuk realizuan? E para punës, nuk e di sa do e arrim, unë do të them çfarë duhet bëhet. Në Shqipëri duhet katarsis për gjithë kastën politike të këtyre 28 viteve.
duhet ajo lëvizje studentore e cila u ndalua të shkonte në blok dhe i nxori dufin, një dufin e 50 viteve krim komuniste, një buz, dhe rasti konkret është ky, që nuk mund të rish edhe të jesh dele dhe 7 ditë të kërkosh lyerjen e një fasade, uljen një tarife, e ullën ato tarifa, nuk mendoj se këta student do ikin të qetë në shtëpi dhe do mendojnë që po u rregullua çdo gjë. Se ky është gënjesh veten në mënyrë të paturpshme fare. Në qoftë se rregullon, do bëni tani konkretisht. Do mblidhen gjithë shqiptarët. Ore duhet të mblidhen të gjithë ndërgjegjja kombëtare, ndërgjegjja kolektive e shqiptarit duhet të vijë të paraqitet dhe tregoj prezencën në mënyrë në mënyrë të kulturuar, në mënyrë paqësore, të mbledhim letrat, s'ka problem. Janë të përçarë për arsye sepse shikoj sa pak veta ke akoma. E di pse? Sepse është pjesa më e bukur dhe më e vërtetë e shqiptarëve, që nuk i prezanton asnjë parti. Janë militantët ata që kanë nevojë për një drejtim në protest, për dikë me megafon që ti thotë shkojmë këtu, shkojmë atje. Jo. Këtë gjë e din në heshtje të gjithë shqiptarët e vërtet. Kush organizoi ju për të ardhur? Asnjëri vëlla. Është shpirti i lënguar i shqiptarit i organizoi solli këmbë. Dhe kemi parë njerëz rrugëve që duart trokisnin, por nuk kanë guximin akoma të paraqiten. Po s'ka problem, se di ata që kërkonin interesat kombëtare të vërteta u përzum. Pastaj ditën e dytë filluan të bisedojnë, ditën e tretë ja ku i ke. Ditën e katërt pyet shqiptarët, me kë jeni? Të paguar nga një filan parti, në një konjunktur, apo jeni për të drejtën në shpirë të tuj? Ka ndjeshmërit lartë atje, ndërkohë që unë do kthehem në studio, do doja të inkuadronim një plan më të madh nëse është e mundur. Andi, të falenderoj, do kem prap lidhje gjatë transmetimit këtu. E dëgjuat studentin, jeni dakord mikrofonin ju lutem? Jeni dakord me pathosin, kemi nevojë për një katharsis, kemi nevojë. Jeni deri këtu, është gjithë masa deri këtu apo po shkoni dal nga dal drejt kësaj? Si e ndjeni? Apo jeni të papërgatitur? Më thoni ku jeni? Si jeni tani? Në fakt jemi dakord me atë çka tha djali, sepse në fund fundit ne gjithë studentët kemi një emërues për bashkët, që janë këto kërkesa, 8 pikat. Se e thash dhe njërë, se si protestojmë është e drejtë e gjithë se cilit, ne nuk mund të, duke qënë se s'kemi organizator, nuk mund të vendosin një pjesë për të gjithë, po ajo që është rëndësishme është qëllimi dhe kauza që është e përbashkët, dhe gjithë e ndjejmë dhe e mendojmë në të njëjtën mënyrë. Po jemi me planet të drejtë për drejta nga Kryeministria, e theksoj këtë, atje ku një pjesë e protestuesve kanë shkuar, thonë që do të kalojnë gjithë natën e sotme, duke lexuar libra, të paktën ky ishte njoftimi. Nuk e di nëse do t'ju pri koha, bën pak ftohtë për të lexuar libra, më duket sot apo jo. Aq më tepër në shesh. Gjithsesi shoh edhe njerëz të mbështjell me xhupa, me shall, me flamu i kombëtar. Dakord, ne mund vazhdojmë, regjia mund na ndihmoj me planet e direktes. Do doja të dija nga vajzat arsye pse janë proteste prezantimin. Shëndetje, që më Rubiana Kocaqe, vi nga Fakulteti i Shkencave Sociale, fakti pse u mlon protestit e thjesht rëzimi i vendimit këshillet ministrave, përsa i përket gjobës, dhe thoni za që nga kishën vënd, pastaj vinë me radhë të gjitha kriterit e tjera prej që i paraqitet më parë në ekran, gjithashtu... Nga je, jenë nga Tirana? Jo, vi nga Fieri. Po, vin në shtëpi me qira, pasi jetesa në Tiranë nuk është aq e thjeshtë sa duket, sepse është qiraja plus e kemi. Apo e ndan qiranë? Jam bashkë me disa shoqet mia dhe pasi jeta në Tiranë është e kushtueshme dhe... Të ndihmon familja? Po, natyrisht në ndihmon familja. Po vetë punon? Jo. Nuk kemi akoma mundësi të punojmë, pasi vetëm 2 muaj kemi në Tiranë dhe nuk kemi akoma njohje të vazhdueshme. Kaloj mikrofonin të shoqja jota. Unë prezentova dhe pak më parë. Por do doja të dija përveç arsyeve si është jetesa në Tiranë për ty. Jetesa në Tiranë. Në fakt, unë jam studente dhe banoj në Tiranë. Kështu nuk e kam pasur fatin të jem nga rrethet dhe të vit të përballem më mirë me jetesën në Tiranë. Por normalisht dihet nga gjithë studentët dhe nga gjithë masa që është tepër e kushtueshme dhe e papërballueshme nga studentët. Kalo tek vajza mikrofonin tek kolegja juaj që të prezantoj dhe ajo dhe të më thotë. Edhe unë vi nga rrethi i Elbasanit, dhe unë jetoj në shtëpi me qira, e ndaj me një shoqen time. Është realisht shumë e vështirë përveç
kostos jetës universitare dhe vetë kostoja jetesis në Tiran është goxha e lartë. Edhe unë ende nuk jam në punë, më ndimon familja, sepse 2 muaj kemi dhe e qartë, normalisht nuk e një mirë Tiranën. Do doja të dija djalin nga është edhe një herë emrin, sepse nuk familiarizohemi dot kaq kollaj me emrin. Jam Elsa Lumaj, studioj filozofi, viti 2 fakultetit të shkencave sociale. Unë jetoj në Tiranë, pra nuk e kam aq të dukshme pjesën e vështirësive ekonomike siç e kanë gjithë studentët e tjerë që vijnë nga rrethet, por jam i familiarizuar tashmë me ato çka i has studentët e tjerë dhe gjithashtu kolegët e mi. Pasi e shohim ditë për ditë se sa e pamundur bëhet jetesa në Tiranë me kostot universitare dhe kostot e jetesës. Dakor. Edhe dy djem do doja të kisha një prezantim dhe me ju dhe më pas do të bëja një pyetje për gjithë ju. Parë jam Klan Shanka. Fakulteti Gjeologji Minjera, vitin e dytë, nuk punoj sepse nuk kam mundësi, nuk më lejojnë orare të punoj. Jetoj në shtëpi me qira sepse kushtet në konvikte nuk të lejojnë të jetosh. Si janë kushtet në konvikte për çunat? Se gocat e dëgjova tani, e dëgjova edhe mbrëmë te emisioni Fevziu që ishte të tmerrshme. Po pse për shembull? Çunat janë pak më ndryshe, kam idenë. Janë pak më ndryshe, po rregullohen si më kollaj. Ja? Është interesimi minimal i institucioneve që ti mirëmbajnë këto. Në qoftë se shikon statistikat, ke minimumin e mundshëm të mjeteve higjienike për të mbajtur. Për mos folur më pas për infrastrukturën e vogël që kanë brenda këto godina. Mos folur pastaj për ngrojen, për izolimin, për dyshekët me që i dalin sustat. E qartë. Edhe djalin? Unë jam Inglis Pahiu. Jam për inxhinieri gjeoinformatike tek Fakulteti i Gjeologjisë Minjerave. Unë jetoj në Tiranë, unë kam ardhur herët me familjen, kështu që nuk është se kam shumë dhe atë pjesën e vështirësisë siç e kanë dhe studentët e tjerë që vijnë nga rrethet, siç e tha edhe djali për shkakun. Është diçka më e lehtë për ne, por që jemi, domthonë, dihet ajo se çfarë vështirësish kanë studentët, kështu që është pak më e përballueshme nga ana jonë, pasi jemi mësuar edhe me Tiranën. Në punë? Jo, aktualisht jo. Aktualisht jo. Shikom, dikush sot dhe unë do t'ju ja them këtë. Më tha, në qofë se do ftosh studentët, thaj të të nxjerrin iPhone-at mbi tavolinë. Thonë s'kemi lek, thonë s'kemi punë, por celularët i kanë të shtrejnët dhe telefonat të tyre janë shumë të shtrejnët. Tani, përgjigja do jetë përmes me e, kështu që më kurse mua, se më pe në një mënyrë që, po kjo ishte. Edhe shojmë në fakt, shiko, ka dhe një pjesë që rinë iPhone, rinë në kafe, ka roba firmato, nuk dihet se si prindrit ndoshta të gjithë, kështu që kush ka telefonin le ta nxjerrë mbi tavolinë në mënyrë që unë vërtet ju verifikoj. Ti e ke iPhone? Jo, mos shkoda, marrësh, nuk ka problem. Këto janë telefonat e mundshëm, nëse kamerat na i kapin, unë 10 student që kam, i kam me këta telefona, iPhone-i, keni me sa kuptoj unë. Tani përgjigje nuk i di çmimet fare, por nëse ata që ma bën këtë pyetje patjetër që duhet ta din. Po, si janë? Si i siguroni një telefon të shtrenjtë? Atëherë, unë këtë telefonin, po, gjatë kohës që unë kam punuar, pasi unë punoj, domethënë, nëse nuk më premton koha gjatë vitit shkollor, unë 3 muajt e verës jam në punë. Edhe siç dihet, tani, ky çmimi i telefonit aktualisht është bler 80.000 lekë, pasi është i përdorur, është 80.000 lekë vjetra. Kështu që, domethënë, në 3 muaj vere, besoj se çdo student, nëse ka dëshirë, mund ta marrë një telefon që mund ta themi në thojza plotëson një dëshirë të tij. Shumë mirë. Unë do doja përgjigjen për personin që ma tha, thuaj u të nxjerrin telefonat sepse i kanë të shtrenjtë, po ajsa edhe ty që paguash mirë. I kemi telefonat e tillë sepse normalisht prindrit akoma vazhdojnë investojnë për ne, normalisht do vazhdojnë të investojnë sepse neve jemi fëmijët e tyre dhe duan që ne të rritemi bashkohor, ama mos të harojmë pjesën që ne nuk duhet të bëjmë aq shumë në qafë atyre. Dhe ndërkohë duke harxuar kaq shumë për një vit shkollor për të përballuar jetesën në Tiranë, është shumë e vështirë, normalisht nuk mund të shikohet kjo nga telefoni që mund të blihet një herë në disa vite dhe të thuash që u shikoju telefonat apo shikoju kafet që rrin. Dakor. Si është jeta sociale? Unë doja të dija, keni jetë sociale ju se ju mësoni, punoni, si e ndërton? Një dua të di për ditëshmërinë e dikujt që merr edhe para nga shtëpia. Sa e lehtë është një herë në moshën tuaj ti thoni mami, do më japësh 10.000 lekë sot 5.000 lekë, si kërkoni, si? Se dhe ne dikur të paktën më ashtronim, thoshim duhet të blejmë një libër 5.000 lekë të vjetra edhe ato 5.000 lekëshin e zgjasnim një javë me kafe, po
Po tani vazhdon kjo? Si përballohet? Ke pyetja parë që pastaj. Po. Ma thaj shpejtu telefonin se s'kemi kohë. Po. Jo vetëm telefon, por kaloj te kafet. Pse studentët të rrin kafet? Po është kjo pyetja masive që i shqetëson gjithë masën. Problemi një, ne nuk kemi ambiente socializuese. Një, nuk ka biblioteka, nuk ka parqe publike, nuk kemi asnjë vend tjetër ku të rrim përveç se kafes. Nuk është se kemi aq dëshirë të madhe për kafen, mbesoni, po nuk kemi ambiente që të socializohemi dhe të rrim me njëri tjetrin. Një, iku e para. Kujtun, sa për rrobat, se thonë rrobë, sot domethënë dim shumë mirë se në përgjithë tregjet ka rroba fake dhe me emra. Edhe kjo eliminohet automatikisht. Mund të kalojmë te telefoni. Sot një smartphone, ky i njëmi ka kushtuar 80.000 lekë vjetra. Edhe kështu që një smartphone mund gjendet fare lehtë. Po ama ky telefon është siguruar me punën time, edhe gjithë secilit prej nesh gjatë sezonit verës, ku unë si student kam punuar ndërtim. Kupton, domethënë? Kjo është shumë lehtë ta paraqykosh, po vetëm studentët edhe prindit e tyre dinë se si kanë arritur marrin. Pastaj sa për jetën sociale, dua të them se jeta sociale kështu parimisht është thjesht mund bëhet edhe pa lek, po mbeso se sot në Tiranë, siç e thash edhe për ambientet publike që njerëzit socializojnë, nuk ka gjë pa para, domethënë. Jemi një ekonomi tregu aq private saqë publika është zhduk fare nga fjalorët e gjuhës shqipe. Edhe se si mund të bësh aktivitetet sociale ti kur s'ke para në xhep, kjo është çik enigmatike. Ndoshta mund të quajmë aktivitetet sociale këto kafet që E kuptova, mos të ndalemi më tej, e kuptoj që shumica juaj i siguron edhe telefonat me punën gjatë verës apo me ndihmën e familjes. Keni gjithë të drejtën tuaj, të keni edhe telefonat mirë, të visheni edhe bukur, edhe të pini kafe me njëri tjetrin, edhe të duheni, edhe të ndaheni dhe të ziheni. Keni gjithë të drejtën tuaj për ta pasur gjithë këtë jetë. Askush nuk ka cënon, e keni të drejtë themelitare në kushtetut. Nuk ju ka dhënë askush, as ai që është, as ai që do vi, as ai që ka qenë, kështu që për këtë jeni shumë dakord, jeni shumë korrekt. Ajo që doja të dija është që kërkoni kushte ekonomike. Dilni pak tek cilësia e mësimdhënies, flisni për një vetting të profesorëve, flisni për profesorë që marrin para një përfaqësuese i qeverisë, dje më tha, ta bëjnë vetë vettingun, tha, të vinë dhe të na thonë, filan pedagog më merr para për provimin. Ka ndodhur kjo? U bërë ashtu duke fol vetëm unë fakt. Po ka ndodhur, ka ndodhur, janë raste publike, janë publikuara në masë. Unë tani nuk e di si unë vetëm çu ta kap zonën ekonomit, ju ulem aty edhe ti them të lutem, a do e gjykosh të personin në momentin që e bëj publik? Domthonë është detyra e instancave përkatëse që të merren me ato persona. Ne dim shumë mirë që ka pas pedagog që janë injizuar për duke kërku favore seksuale, janë pushu 6 muaj, pas 6 muaj kanë ardhur prapë në punë. Tashi kjo nuk është detyra jonë, thjesht duhet ta mendoj zonja ekonomia, po kush do tjetër qoftë, domthonë që e thot atë. Ne thjesht mund ta nxjerrim në pas si rast. Po ama ne nuk mund të merrim me se si shkon ai rast për te asaj që kemi në dorë. Neve nuk mund t'ju bëjmë vettingun pedagogëve apo profesorëve, ama në këtë protestë është vënë re, ka pasur pankarta ku janë vendosur emrat, fotot e pedagogëve të ndryshëm që janë akuzuar për korrupsion apo padrejtësi ndaj studentit. Qartë, pra e mendoni të kryer këtë punë dhe mendoni që do të vazhdoni më tej, po ka pedagogë që ende vazhdojnë dhe që qoftë kërkojnë atë që ju that favore seksuale, qoftë kërkojnë para? Pa tjetër, përderisa ka akoma video që qarkullojnë duke kërkuar këto... Ka video që qarkullojnë mes jush? Në gjitha rrjetet sociale. Por jo të çuara si dëshmi për të ndjekur penalisht, apo jo? Dakor, të shoqë jeni të stepur, për këtë nuk duat ju nga të smoj këtu, sepse... Jo, nuk duaj që të merrni përsipër për të flisni për gjëra që ndoshta nuk jeni gati akoma. Përsëri me planet e drejtë për drejta, dua të shkojnë tek kryeministria për të parë se si është atmosfera atje dhe për t'ju thënë, i njihni këta student, shikoni ndonjë prej studentëve, kolegëve tuaj këtu janë pamje të drejtë për drejta nga kryeministria, duket se janë pikërisht një pjesë e protestuesve të ditës së sotme, të cilët janë zhvendosur përpara ambienteve të kryeministrisë. Gjithmonë kërkesa e tyre është të plotësohen 8 pikat e tyre të vendosura tashmë në tryezën e kryeministrit që nga dita e djeshme, jo, 2 ditë më parë në fakt, keni vendosur që t'i dërgoni këtë kërkesë dhe ministres Nikola dhe kryeministrit Edi Rama. Ndërkohë ditën e sotme keni dalë me një kushtetut
Do të doja që të na ilustronit pak pikat e kushtetutës, ju lutem më ndiqni. Janë 7 pikat e kushtetutës së studentëve. Janë 7 pikat e kushtetutës së studentëve, të cilët kanë dalë ditën e sotme. Kanë lexuar në protestën e ditës sotme, kanë lexuar 7 pikat e kushtetutës si ndjekim dhe dua të më thoni pak, duket si një manifest i juaj, jo? Ne jemi të gjithë të barabart, studenti për shqiptarët, shqiptarët për studentin, nuk kemi përfaqësi, nuk kemi kryesi, kemi vetëm 8 kërkesa që janë pa negocueshme, protesta dhe bojkoti i mësimit do të vazhdojnë çdo ditë derisa të plotësohen kërkesat. Në protestë janë të lirë të bashkohen të gjithë gjimnazistët, mësuesit, pedagogët dhe prindrit, si dhe kushdo që është në mbështetje të çështjes tonë. Të gjithë ata që flasin në media janë përfaqësues të vetes dhe jo përfaqësues të studentëve. Kushdo që nuk zbaton kushtetutën e studentit nuk është student protestues. Vetëm himni mungon se duket si manifest vërtet. Si e hartuat këtë kushtetutë? Si? Nga erdhi? Thjesht, do të thonë, ka një renditje kronologjike të gjitha atyre parimeve të mbar protestës. Edhe dikush nga ne, nuk e di se kush do të them drejtën, nga gjithë shokët që kanë protestuar, mund t'i ketë renditur edhe kemi rënë dakord parimisht me gjitha dhe është shpallë si kushtetuta e studentëve. Edhe ishte shumë gjetje simbolike, në fakt. Dakord, dhe jeni të gjithë dakord me këtë? Me këto pikat, po. Kryesisht jemi me këtë që gjitha ta që flasin media janë përfaqësues të vetes dhe jo të përfaqësues studentëve. Edhe njerë jam shumë kurioze ta di, si do ta shpëtoni pa rëshkitur në anarshi, në anarki protestën tuaj? Sepse, si që thash, më thua shpesher, kemi të kam intervistuar ditën e njëjtë. Kam intervistuar dhe kolegë të tjerë tuajët. Të gjithë më thonë të njëjtën gjë, unë flas në emrin tim, ne flasim në emrin ton. Por si do ta shpëtoni nga përçarja, duke qenë se secili nga ju flet kështu, por a do vazhdoj dot kjo në një hapësirë që nuk është kush t'ju përfaqësoj ose nuk keni dikë që t'i vendosni autoritetin, si e mendoni ju? Të flasit dikush tjetër, në fakt, sepse vetëm Edisoni flet, po. Po. Vetë kauza është ajo që në mbanë bashkë neve. Ne nuk mund të përfaqësojmë dikë ose një pjesë të grupit, sepse ne përfaqësojmë vetëm vetën tonë. Ajo që në mbanë bashkuar dhe që ka arritur të mos na përçajë është vetë kauza. Janë vetë ato pika që ne veti kemi vendosur. Janë vetë ato pika që studentët veti kanë vendosur. Janë ato pika që ne jemi të me këmbullit do i shkojmë deri në fund deri sa të plotësohen. Dakor. Prani policore unë nuk kam parë këto ditë. Si është marrëdhënia me ruajtësit e rendit? Se keni qenë edhe përpara kryeministrit, më falni, përpara ministrisë së arsimit keni goditur edhe disi mesazhe të forta sot apo jo? Do të jam përgjigje këtej. Si ka qenë marrëdhënia? Nuk kam parë forcat e rendit, nuk kam parë polic. Nuk besoj se keni pasur presion ose ju më thoni, si ka qenë? Për sa i përket forcave policore, unë flas për veten time, aty nuk ka pasur ndonjë tension, edhe pse studentët protestues kanë gjuajtur me sende të forta drejt kryeministrisë, drejt ministrisë, më falni, po. Ka ndodhur diçka sepse ne nuk dua të kalojmë në një protestë të dhunshme, por nuk mund të kontrollojmë të gjithë studentët që gjuajnë sende të forta, por për sa i përket policëve kanë qenë shumë të mirësjellshëm dhe nuk besoj se ka pasur ndonjë tension midis protestuesve dhe policëve. Ju mbështesin prindrit? Po. Ne mbështesim, ande janë pro kauzës tonë dhe atë na thonë të gjithë. Kemi gjuar shumë shpesh këto kohë të fundit që na thonë atë që nuk mundëm ne ta bënim para 30 viteve, para gjithë këtyre viteve, po e bënin ju sot duke shfaqur gjithë të patos dhe gjithë të për një Shqipëri më të mirë, natyrisht. Se këto ne këtë gjithë duam, ne të tërë duam të ikin nëpër Gjermani, atë largon nga Shqipëria. Shqipëria është fund e fundit është adheu ynë. Pse duhet largohen tërë shqiptarët kur ne mund ta ndërtojmë vetë një Shqipëri më të mirë? Besoni që po të bëni ndryshimet që doni, do arrini të bëni një Shqipëri më të mirë? Po, shpresojmë se po, shpresat dhe se funde, themi ne. Do arrini këtu, po. Nëse arrini të realizoni këto kërkesa? Po, po. Edhe njerë, me mikrofon këtë. Rruga për një Shqipëri më të mirë kalon nga universiteti, kjo është e sigurt. Pastaj tjerat mund të diskutohen prapë. Prindrit, njerëzit, qytetarët ju mbështesin? Po, më thënë, normal që më bështesin, sepse kauza jonë është e drejtë dhe
edhe ata e kanë ndjerë, ku diun, kush në kurrizin e vet, kush ka një të afërm që e di se si ka shku puna. Sa për figurat e policisë, mund të them se figurat e policisë janë ndër figurat më kontradiktore në shoqëri. Pse? Mund ndahen dy pika. Shikoj, janë një filozofi tani për figurën e policisë. Nuk është filozofikisht në përballë protestës tuaj, jo? Ja, them, që mos ta amkohen me figurën e policisë parim. Si parim po flas atë, sepse ato në radhë parë janë policë dhe duhet të respektojnë uniformën e tyre, edhe duhet të jenë tamam parimorë në atë që bëjnë, edhe në radhë dytë shumica prej tyre janë prindër. Dhe ndjen gjepin e tyre, ndjen zemrën e tyre se sa drejt kemi ne. Edhe herë ja u shef edhe mimikat e fytyrave të sa që vetëm që sjellin kapelet dhe ti bashkohen protestës. Këtë doja të thoja. E vërtet kjo? E ndjeni këtë? Po më përgjigjen ndonjë nga çunat. E ndjeni këtë? E ndjeni mbështetjen e njerëzve apo qoftë edhe të këtij momentit që edhe një polic mund të jetë gati të heqë kapelen bashkë me ju? Po, kjo që tha Edisoni është mëse e vërtet. Unë mua personalisht pesh herë të shtëpisë më kanë zgjuar që në orën 7 ose që në orën 8 mëngjesit që do ikësh sot apo nuk do ikësh sot. Protest. Po sigurisht, pasi është ajo që tha Edisoni, pasi nuk dua të përsëris fjalën. Është një kauzë drejtë që të gjithë na mbështesim mbi bile ka shumë persona që kalojnë aty dhe na japin duart bravo këtë që po bën ju. Ne nuk kemi bërë të mundur për një kohë shumë gjatë. Është duan një emocion i madh kur e përjeton vetë. Po e kuptoni që ndoshta po merrni përsipër më shumë se mendoni ju se ndoshta njerëzit mund të kenë pritshmëri të tjera nga ju. Si e shikoni këtë? Apo si jeni gati për këtë? Doni vetëm fokus në kërkesat tuaja si? Ne. Domethënë jemi thjesht tek kërkesat që kemi ne. Edhe nëse mund ta cilësojmë si përgjegjësi të madhe, mund ta them që ndoshta edhe jemi mësuar me përgjegjësi të mëdha pasi kemi jetuar domethënë që ne këtu që jemi gjithë nga bankat e shkollës, kështu që e dim shumë mirë se çfarë është bërë nëpër shkolla. Lëri bukurimet ose ku diun çfarë dalin këto butalli. Se çfarë është bërë për shkolla? Çfarë dini ju shumë? Siç janë këto tarsimit, për shembull që jam duke u bërë në universitet pasi dolëm gjithë aty që s'mban të muj pilaf, domthonjë që arriti kulmin edhe dolëm të gjithë këtu. Edhe kjo besoj është që nuk e pandave e them edhe që jemi mësuar edhe me përgjegjësi, kështu që ndoshta edhe mund ta pranojmë. Dakor. Jemi në minutën e fundit. Një mesazh të gjithë dhe nesër në cilën protestë do të shkoni? Më kaloni mikrofonin nga njëri te tjetri. Një mesazh për ata që ju ndjekin dhe në çfarë proteste do shkosh nesër? Nuk ka rëndësi, për mendimin tim nuk ka rëndësi se ku, po për sa kohë që për një javë auditoret janë bosh, për një javë studentët janë ngritur edhe rrugët e Tiranës janë ngritur, prindrit na kanë mbështetur dhe për sa kohë ku do jesh nesër? Nuk e di akoma ku do jem. Nuk e di akoma. E di që nuk do jem në shkollë nesër. Nuk do jesh në shkollë. Dakor. Ku do jesh? Në cilën proteste? Tek Zogu i Zi, tek kryeministria, tek ministria e arsimit? Mendoj se ne duhet përfaqësohemi përpara ministrisë së arsimit, sepse ajo që ne kërkojmë është rënja e ligjit për universitetin. Kështu që mendoj se aty duhet të jemi të gjithë, të bashkuar. Dakor. Edhe unë mbështes mendimin e shoqes para që të gjithë ne kemi të njëjtën kauzë dhe kjo kauzë do përfaqësohet mbi Ministrinë e Arsimit dhe besoj se aty duhet jemi të gjithë. Dakor. Edhe një mesazh po deshët. Unë bashkohem me vajzat. Qëllimi jonë është që të hedhim atë ligj edhe vetëm aty përpara Ministrisë së Arsimit mund ta hedhim. Dakor. Kaloja shoku. Unë thjesht do më thon është ajo që tha dhe Klandi para që ne jemi të gjithë për një kaos, është e dukshme që auditoret nesër do e mboshë dhe nëse nuk ka persona në universitet, do jemi të gjithë, nuk ka rëndësi se ku rëndësi ka që jemi të gjithë bashkë dhe bile ju them edhe gjithë që kemi bërë thirrje e jam lidhuni për nesër le të vinë akoma dhe më shumë se që kanë ardhur dhe sa. Po, ku do jesh nesër? Deri sa qëndrojmë për të njëjtat kauza, nuk ka rëndësi ku do jemi nesër, rëndësi ka të protestojmë. Ku do jesh nesër? Nesër unë mendoj do ketë vetëm një protestë dhe atë vendi se ku është shumë pak i rëndësishëm dhe do e vendosi shumica se ku do jemi. Dakor. Kështu që forca për nesër. Okej, jam dakord me parafolësit e mi dhe them që të gjithë studentët në një vend të bashkuar dhe nuk ka shumë rëndësi vendit tek kryeministria, tek ministrisë së arsimit apo tek Zogu i Zi, rëndësi ka të luftojmë për drejtat tona. Studentët do të vendosin gjithçka për protestën, që kështu e rëndësishme është vetëm që të jemi bashk. Edison. Kam përshtypje se nesër do të jetë vetëm një protestë, se ku do të jetë atë nuk mund t'ja u them. Pastaj çfarë dua t'ju them gjithë studentëve dua t'ju them që mendjet bashk, zemrat bashk, e ardhmja është e gjithëve.
Po, e vërtet, me Eduard Orkitje, unë do të mbyll duke të thënë atë që të kam thënë kur të kam pasur një intervist. Duke qënë se kam qënë vitin 1998 që transmitoj protesta në këtë vënd, e kam nisur me një protest në fakt që quhet e 14 shtatorit, u vra një lider i Lëvizjes për Demokracinë a Zemajdari, sot është viti 2018, për sëri transmitoj një protest, jam me student këtu, ajo që mund ju them është që mos t'ju lëshoj zemra, dhe të keni një mendje të kthjellët në mënyrë që të keni fokus tek ato gjërat që ju doni dhe pastaj të përpiqeni të evitoni çdo virus që mund t'ju vi vërdall. Vetëm kaq mund t'ju them nga një përvojë modeste që kam në ekran. Ju falenderoj shumë që erdhët në studion e ABC News. Ishte ndër intervistat më të mira dhe bisedat më të mira që kam patur. Ju falenderoj shumë për energjitë që na dhat. Të nderuar shikues nga studio e ABC News, ju falenderoj që keni qëndruar me ne, falenderoj gjithë stafin teknik të televizionit të ABC, cili bëri të mundur një transmitim në kohë reale të gjithë protestët të studentëve, si për para Ministrisë Arsimit, si për para Kryeministrisë, si për para si rreth rrotullimin e Zokut të Zi. Faleminderit Marko Mersinaj për pamjet e mrekullueshme që na ke sjell gjatë gjithë ditës së sotme. Falenderoj pultin, të gjithë stafin e ABC News, nga unë Mirela Milori, miru pafshim.